Kështu tingëllon isopolifonia, ju ajo tradicionalia me vazhje, por përmes instrumenteve muzikor. Kjo mënyrë për të cilë traditën miravjeçare në bashkohësi, mban firmën e kompozitorit Vasil Tole. Isopolifonia si trashëgimi vetë, është mjaft e aftë që t'japë, le të themi, emocionet më të rëndësishme të njerëzit, si qoftë kjo gëzimi, qoftë kjo dhimbja. Nga pikpamja solistike, dy instrumentet kryesor janë klarineta dhe violina. Gjithë orkestra ka rol në këtë vepër, pa përjashtuar grupet shumë të rëndësishme, si që janë grupi i Tunxhit, i Vegla Tunxhit edhe perkusioni. Për të mbritur në këtë vepër që zgjat 11 minuta dhe që kompozitori e quan isopolifoni multiverse, sfidë për bëri struktura e shkurtër e këndimit. Maksimumi i strofës gjatë 12 deri në 15 sekonda e kënduar në grup, ndërkohë që këtu nevojitet që të ketë një kohështrirë më të gjerë, mënyra e shprehurit dhe sigurisht për këtë gjë më kanë shërbyer formulimet melodike të vargëzuara të tipit kabave apo të melodive baritore. Vajtimi laboriz dhe melodia e gëzueshme toske nga zona e Përmetit dhe Gramshit, interpretuar nga Orkestra Simfonike Radio-Televizionit Shqiptar, duket se do të përbëj edhe gurin e parë në murin e përpjekjeve të kompozitorëve shqiptar për ta sjellë trashëgiminë kulturore në të sotmen moderne.